Ndërsa sezoni turistik tashmë ka nisur dhe pritet një fluks I lartë turistësh, administrata tatimore do të jetë në terren për të siguruar që të gjithë subjektet turistike të paguajnë detyrimet reale të tyre. Në planin e turizmit të publikuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve thuhet se do të kryhet monitorimi I nivelit të shfrytëzimit të strukturave akomoduese, si dhe monitorimi mbi baza javore I qarkullimit të tatim paguesve që ushtrojnë aktivitet në sektorin e turizmit, duke përdorur të dhëna nga faturat e fiskalizuara dhe deklaratat tatimore. Një masë e rëndësishme është përcaktimi I pagave referuese për profesion në sektorin e turizmit dhe identifikimi I tatim paguesve me risk, me qëllim deklarimin real të pagesave gjatë kësaj periudhe, kur dihet se ato janë në rritje. Po ashtu, do të mbikëqyret deklarimi I detyrimeve tatimore në përputhje me afatet ligjore, përfshirë TVSH-n, tatimin mbi fitimin dhe tatimin në burim. Një komponent I rëndësishëm do të jetë monitorimi për mbushjes së detyrimeve tatimore përmes pagesave të kryera dhe identifikimi I rasteve të vonesave në shlyerjen e këtyre detyrimeve. Administrata tatimore do të kryejë analizën e statusit të tatim paguesve në popullat, aktiv pasiv të regjistruar rishtazi, për të identifikuar ndryshimet strukturore në sjelljet fiskale në sektor. Në fokus do të jetë analiza tatim paguesve me sjellje devijante, të tilla si dorëzimi I deklaratave me vlerë zero, pavarësisht ushtrimit të aktivitetit, rënje e theksuar e xhiros në krahasim me periudhat e mëparshme, vonese përsëritur në përmbushjen e detyrimeve tatimore. Si dhe do të bëhet krahasimi të dhënave fiskale përmes xhiros me faturat e fiskalizuara dhe deklaratave të TVSH-s, qarkullimit mes muajve të njëpasnjëshëm ose mes viteve të njëpasnjëshëm, xhiros të deklaruar dhe numrit të punonjësve dhe përgjegjësisë tatimore për TVSH-n.